Ekspozita e parë në Tiranë me 100 vepra të artistëve të mëdhenj italian të viteve 1900 është çelur mbrëmjen e së dielës me një pjesëmarrje të pazakontë. Si rallëherë në Galerinë Kombëtare të Arteve, politikan, shkrimtar, piktor e skulptor, por edhe akademik të njohur, pushtuan të gjithë hapësirën e galerisë. Ministria Kulturës Mirela Kumbaro çeli ekspozitën, duke konsideruar një ngjarje të rëndësishme ardhjen e kryeveprave të artit italian në Shqipëri. Për shëndeti pjesëmarrësit duke u shprehur mirënjohjen për interesin e veçantë, ambasadori italian Alberto Cutillo. Më pas e morën fjalën kryetari i bashkisë Erjon Veliaj dhe kryeministri Edi Rama. Kryeministri Rama gjatë fjalës së tij ju përgjigje edhe kritikëve të ekspozitës, me shprehjen se arti është një ushqim për mendjen dhe për syrin. Madje, Rama tha se vitin e ardhshëm do të ketë edhe një ekspozit tjetër të madhe në Tiranë, të piktorit të famshëm Pablo Picasso. Do të mund sjellim vitin e ardhshëm Picasso. Kemi bërë një bised, disa biseda paraprake me Muzeun Picasso, dhe me që ata kanë Picasso edhe e kanë dhe në atë përshkrim e punës që duhet jenë pak të çmendur, na kanë thënë, ok, ne mund të amendojmë seriozisht që të sjellim në Shqipëri një koleksion original veprash Picassos. Të 100 veprat e ekspozitës, e cila do të qëndrojë e hapur nga 16 janari deri në 2 prill të këtij viti, do të shërbejnë si një udhtim në historinë e artit italian të shekullit të 20. Ekspozita u kurua nga Ariana Angeleli, Maria Catalano dhe Federica Pirani. Në këtë ekspozit gjenden figura femërore të mrekullueshme në pikturë, akuarele dhe skulpturë, ku sheh portretet e jashtëzakonshme të personazheve të famshëm, pamjet e qytetit dhe të fushave romane. Vepra klasike dhe moderne vijnë nga autorë të mëdhenj, si Giacomo Balla, Giorgio De Chirico, Vittorio Grassi, Carlo Levi, Alberto Savinio. Pra, janë mbi 60 protagonistë të shquar të artit italian në këtë ekspozitë.